Nancy Reagan e veja ish presidenti të Shteteve të Bashkuara Ronald Reagan vdiq në moshën 94 vjeçare. Dikur aktore, ajo u martua me Reaganin në vitin 1952 dhe u bë zonja e parë e Amerikës nga viti 81 deri më 89. Nancy Reagan ka luajtur një rol të rëndësishëm në presidencën e burrit të saj. Ajo themeloi fushatën thuaj jo drogës. Në vitet e fundit ajo ishte mjaft e dobët nga shëndeti, sidomos pasi u rrëzua në shtëpinë e saj në vitin 2012 duke thyer tre brinj. Ajo jetonte në Bel Air të Los Angelesit. Martesa e saj 52 vjeçare me Reaganin është përshkruar si afera më e madhe e dashurisë në historinë e presidencës amerikane. Reagan, presidenti 40 i SBA-ve, vdiq në vitin 2004.